Drejtuesit të opozitës janë vënë në shënjestrën e policisë këtë ditë për shkelje të masave anti-Covid. Sot ishte radha e Monika Kryemadhit, e cila bashkë me Petrit Vasilin dhe zyrtar të tjerë të LSI-s u ndëshkuan jo vetëm me gjobë, por edhe heqje të patentës për grumbullim masiv tek teatri kombëtar për te fashave të lejuara të lëvizjes. Mes 27 personave të ndëshkuar janë edhe nën kryetari demokrat Edmond Spao dhe kryetari FRPD-s, të cilët kishin turnin e ruajtjes së godinës së teatrit mbrëmë. Frika e një shëmbje të mundshme të teatrit kombëtar ka bërë që opozita jashtëparlamentare të bëjë rojen me turnën në mbrojtje të godinës. Kjo është gjoba e parë ndaj Monika Kryemadhit, ndryshe nga aleati i saj demokrat Lulzim Basha, i cili është ndëshkuar jo vetëm për pjesëmarrjen në protestën kundër shëmbjes së teatrit kombëtar, por edhe për një aktivitet politik pa masat e duhura anti-Covid.